Këto ishin ngjarjet e javës, ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë tani, me mua në studio është Ministrja e Drejtësisë Etilda Gjonaj. Zonja Gjonaj, përshëndetje, mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat ftesën për të qenë në emision. Përshëndetje, faleminderit edhe juve për ftesën. Ju keni bërë disa deklarata për median, një ndër to dhe kryesorët ka qenë ajo për amnistin. Parlamenti pritet votoj në seancë ligjin për amnistin. Kush janë kategoritë që përfshihen? Ju keni folur në komision, po për ta qartësuar edhe për gjithë publikun që na ndjek. Amnistia ka një kohë në fakt që po përgatitet. Ne kemi studiuar të gjitha elementet që në fakt kanë përmbajtur edhe amnistitë e kaluara. Për i vërtetës janë disa vjetë të cilët nuk ka pasur amnisti dhe për këtë arsye ne kemi treguar shumë kujdes me qëllim që në këtë amnisti të përfitojnë vërtet ata të cilët e kanë arritur qëllimin e rehabilitimit në institucion për sa i përket dënimit që kanë marrë, por njëkohësisht edhe për të patur një funksion parandalues dhe edukues të vetë amnistisë. Kjo amnisti për i vërtetës i kushtohet grave edhe të miturve, duke përcaktuar disa kritere më lehtësuese për gratë të cilët do të përfitojnë nga amnistia, për shkak sepse një pjesë e mirë e tyre kanë kryer vepra penale për shkak të kushteve vështira ekonomike, për shkak të kushteve familjare dhe shpeshherë të përdorur apo keq përdorur edhe nga persona të tjerë. Dhe duke mbajtur në konsiderat këtë, ne kemi përcaktuar që në këtë amnisti të përfitojnë të gjitha gratë, padyshim me dy mënyra, të gjitha gratë të cilat kanë një vendim të formës prerë deri në datën 30/12/2019 edhe me një ndryshim që Komisioni i Ligjeve miratoi në mbledhjen e fundit, ku një pjesë e grave, pothuajse 50% prej tyre do të lirohen nga institucioni, pra do të lirohen nga burgu, dhe 50% të tjera, të cilat kanë disa kritere ndaluese për shkak të veprave penale të rënda, me rrezikshmëri të lartë, të cilat cënojnë familjen edhe jetën, do të përfitojnë përsëri nga amnistia, por me uljen e 1/3 së dënimit të mbetur. Me të njëjtën kategori janë dhe të miturit, duke pasur në konsiderat që të miturit shpeshherë përfshihen në vepra penale të ndryshme, të cilat janë me karakter ekonomik, por edhe në vepra penale të tjera, të cilat janë të rënda, po shpeshherë edhe ata të keq përdorur nga subjektet të tjerë. Dhe për këtë arsye, përsëri, ne kemi patur mundësinë që të studiojmë të gjithë të dënuarit e mitur që janë në institucionin e veçantë të Kavajës, me qëllim që 50% prej tyre përsëri në rastin konkret të lirohen nga burgu dhe 50% pjesa tjetër të përfitojnë nga ulja me 1/3 e dënimit të mbetur. Ndryshe nga kategoria e burrave, padyshim. Shifra e saktë, zonja ministre, se ka patur kakofoni edhe për shifrën, madje edhe se fillimisht u mendua një numër, më pas u mendua që të shtohet ky numër. Me ndryshimin që Komisioni i Ligjeve vendosi në mbledhjen e fundit ku diskutua amnistia, ishte pikërisht ndryshimi i datës nga 30/9/2019 për sa i përket atyre subjekteve që kanë një vendim të formës prerë, me ndryshimin që u bë për datën 30/12/2019. Dhe kjo shtrirje kohore, që padyshim duhet jetë një afat i kufizuar, nuk mund të lihet me afat deri në miratimin e amnistisë, pasi mund të krijojë abuzime, ka një rritje të lehtë të numrit nga ajo çfarë ne kishim parashikuar në fillim dhe në total përfitojnë rreth 180 të dënuar burra, gra dhe të mitur, pra në tërësi. 180, a ka shifra se sa janë të miturit, sa janë gratë? Patjetër, sot në sistem ne kemi 54 gra të cilat janë të dënuar me vendim të formës prerë, dhe në momentin që amnistia është hartuar ka pasur një numër pak më të lartë, por për shkak të vonesave që u krijuan edhe për ngjarjet dhe fatkeqësinë natyrore, disa nga këto gra janë liruar dhe prandaj është ulur numri, por sot përfitojnë me shtrirjen e afatit deri në 30/12/2019, përfitojnë 22 gra, të cilat lirohen tërësisht nga dënimi. Dhe 29 të tjera përfitojnë uljen me 1/3 e dënimit. Pra, numri i grave të dënuara është i ulët në sistemin penitenciar, zë një përqindje shumë të vogël krahasimisht me numrin total të dënuarve, i cili është rreth 5500.
Megjithatë, është e rëndësishme për të theksuar se për gratë u krijua edhe një kriter tjetër lehtësues, i cili ishte pikërisht rasti i grave të cilat janë përsëritse në krim, duke ju mundësuar jo si kriter ndalues, por duke hequr nga kriteret ndaluese, me qëllim të gjitha ato gratë të cilat janë dënuar me një vendim gjykate nën 3 vjet të lirohen nga burgu, ose atyre grave të cilat kanë marrë një vendim për një dënim të caktuar, por u kanë mbetur më pak se 3 vjet nga dënimi i kryer, dhe kjo kategori e grave lirohet, por duke mbajtur në konsiderat ashtu siç thash disa nga veprat penale, të cilat përfshihen si kritere ndaluese. Dhe pikërisht për sa i përket kësaj kategorie përfshihen në kategorinë e dytë që përfitojnë uljen e 1/3 së dënimit. Ndërsa për sa i përket burrave ka një specifik tjetër, duke mbajtur në konsiderat gjithmonë ato vepra penale të cilat nuk kanë rrezikshmëri të lartë, ku ashtu siç thash dënimi ka arritur qëllimit të tij rehabilitues, do të përfitojnë nga amnistia të gjitha ata burra të cilët kanë marrë një vendim të formës prerë deri në datën 30/12/2019, por me një dënim më pak se sa 2 vjet. Ose për të gjitha ata burra të cilëve u ka mbetur më pak se 2 vjet nga dënimi i marrë, duke përfshirë këtu të gjitha ato kritere ndaluese, duke përfshirë vepra penale të cilat ndalohen për të përfituar nga amnistia. Por burrat nuk do të përfitojnë, dhe ne kemi qenë të kujdesshëm në këtë amnisti, nuk do të përfitojnë ulje të dënimit të mbetur ashtu siç është përcaktuar për gratë, kjo dhe për shkak për të eliminuar edhe abuzimet, por njëkohësisht edhe kemi qëndruar strikt edhe në kriteret ndaluese për sa i përket veprave penale, një për ato të cilat kanë një rrezikshmëri shumë të lartë, e dyta për ato vepra penale të cilat kanë qenë një fenomen vitet e fundit, dhe e treta për ato vepra penale të cilat janë prioritet i qeverisë për t'i luftuar si në luftën kundër kriminalitetit. Dhe një specifik tjetër që ka amnistia e këtij viti është se në amnisti nuk përfshihet ndjekja penale, që do thotë të gjitha ato subjekte të cilët ndodhen në hetim apo në proces gjykimi dhe që nuk kanë marrë një vendim formës prerë, nuk do të amnistohen. Dhe kam dëgjuar mjaft kur është thënë që është amnistia e parë që nuk përfshin ndjekjen penale, pavarësisht për te faktit që amnistit mishërojnë politikën, prioritetet e qeverisë, dhe qeveria ka si prioritet kryesor luftën kundër kriminalitetit. Në rastin konkret ka pasur edhe në vitin 2015 një amnisti ku ndjekja penale nuk është përfshirë. Dhe në konsideratat tona për te diskutimeve dhe debateve që kemi pasur edhe në Komisionin e Sigurisë dhe në Komisionin e Ligjeve, nuk mund të përfshihet ndjekja penale në këtë amnisti përsa kohë që nuk ka një ndëshkim apo një dënim për personat, dhe aq më tepër që amnistia ka të bëjë me rehabilitimin dhe ka qëllime humanitare për ata të cilët kanë kryer një dënim dhe kanë treguar që janë rehabilituar në institucionet penitenciare. Dhe një element të fundit është që nëse ne do të përfshinim ndjekjen penale në amnisti, atëherë do duke sikur favorizonim ndëshkueshmërinë, kur në fakt pandëshkueshmëria është një ndër çështjet të cilat ne kemi prioritet dhe kemi marrë me gjitha masat që i takojnë qeverisë. Zëre Ministre, ju gjatë prezencës tuaj në komision thatë se keni marrë masat të mos lirohen personat apo individët me rrezikshmëri të lartë, siç ka ndodhur në fakt javët e fundit, siç ishte edhe lirimi Dokles, për cilën ju patët deklaratën tuaj drejt për mediat. Konkretisht, për çfarë masash e kishit fjalën kur artikuluat këto? Padyshim për çështjen Dokle ne kemi patur një sinjalizim edhe më herët nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Provës, ku ka pasur një indicje dhe të cilën ne e kemi referuar dhe si shqetësim tek institucionet e drejtësisë. Padyshim ka qenë paraprak, ka qenë një indicje që mundej subjektit të lirohej me kusht, dhe për këtë arsye kemi informuar institucionet e drejtësisë. Më pas kur vendimi është dhënë nga gjyqtarja, menjëherë unë kam filluar një hetim administrativ, padyshim qeveria, Ministria e Drejtësisë nuk ka më kompetenca me reformën e drejtësi në sistemin e drejtësisë, dhe për këtë arsye nga hetimi administrativ, verifikimi paraprak që ne kemi kryer, ka rezultuar në ato çfarë analize kemi kryer, që vendimi i gjyqtares është marrë në kundërshtim me kodin penal dhe me vendimet unifikuese të gjykatës lartë. Dhe për këtë arsye, duke mos patur kompetenca ashtu siç thash në sistemin e drejtësisë,
jam drejtuar të gjitha institucioneve drejtësisë, duke përfshirë edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor, me qëllim që të pezulloj, të marri masën e pezullimit me një hershëm të gjyqtares, po gjithashtu dhe shkarkimin e saj. Jam drejtuar institucionit prokurorisë për fillimin e ndjekjes penale ndaj gjyqtares për këtë rast, por njëkohësisht edhe Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionit Ndërkombëtar të Monitorimit, me qëllim që këtë gjyqtare apo subjektet të tjerë, gjyqtar, prokuror, të cilët kryejnë veprime haptazi të palishme, t'i përfshin në një proces prioritar të vettingut që kryen ata për këto subjekte. Pra ka patur indicie dhe informacione për lirimin e Dokles, zona Gjonaj? Ka patur disa indicie, ashtu siç thash, nga shërbimi provës në momentin që ky proces gjyqësor zhvillohej. Po ka patur edhe nga vetë zyrtarët e burgjeve që ngrinin si shqetësim? Por gjithashtu dhe nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, por jo në rastin dhe vendimarrjen konkrete, por duke konsideruar që e njëjta gjyqtare ka marrë disa vendime për të njëjtin subjekt, siç kanë qenë përfitimet nga amnistia, apo lirime me kusht, apo ulje dënimi. Dhe për këtë arsye, ky shqetësim, i cili nuk mundet të bazojë në fakte sepse ishte ende indicie, i është referuar institucioneve të drejtësisë. E kuptoj. Si mund të ndaloj vetë Ministria, pra daljen e një individi të caktuar nga burgu, ku flasim me tilla për masa, me burgimet përjetshme, siç ishte edhe rasti i Dokles, kur bie fjala dhe deri në fund shkohet me një proces të rregullt gjyqësor. Nuk kam fjalën për këtë rast, por nga rreziku se mos pasohet nga rastet të tjera. Ky nuk është rasti i parë. Po, pikërisht pra. Edhe nëse ka patur një reagim të fortë edhe nga ana ime, ka qenë pikërisht që këto raste të parandalohen. Fenomenet të tilla të parandalohen. Ka pasur me të njëjtën gjyqtare, po të njëjtën problematik në vitin 2018, ku unë atë kohë kam qenë antare e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, jam drejtuar inspektoratit për hetim administrativ të gjyqtares, por ka ngelur pezull si proces. E njëjta situatë ka qenë edhe me një sër gjyqtarësh të tjerë të cilët kanë kryer dhe kanë dhënë vendime mbi të njëjtën bazë apo vendime të palishme, për të cilat Ministrja e Drejtësisë ka dhënë padyshim sinjalizimin, por njëkohësisht ishte kërkuar edhe institucionet e drejtësisë për të bërë verifikimin dhe hetimin disiplinor të gjyqtarëve. Por padyshim, është një aspekt të cilin ne nuk mundet Ministria e Drejtësisë ta parandalojë. Por ajo çfarë ne po bëjmë që mbas është paksa invers, është që gjithashtu dhe nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe nga Drejtoria e Shërbimit të Provës të marrim informacionin në kohë reale. Që do të thotë edhe me rastet e fundit, unë kam marrë disa masa administrative, duke nxjerrë urdhra të cilat detyrojnë të dy institucionet e ligjit zbatuese, si Shërbimi i Provës dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, që të informojnë mbi ato kërkesa apo raporte që dorëzojnë në gjykat për të gjitha subjektet kriminale, të cilët janë të dënuar me mbi 15 vjet burg, që do të thotë ka një rrezikshmëri më të lartë. Padyshim, nuk mund të kontrollojmë dhe nuk mundet të stopojmë vendimarrjet e gjyqtarëve apo veprimet e prokurorëve lidhur me hetimin e proceseve të ndryshme. Por kjo është një farë mënyre parandalimi edhe për të parandaluar shkeljet që mundet të bëjnë organet ligjzbatuese, drejtoritë përkatëse në sistemin penitenciar, po ashtu edhe në shërbimin e provës. Si do t'i përgjigjeshit zërave që zyrtarë të lartë të burgjeve kanë ndihmuar me veprime apo mos veprime në lirimin e dënuarve me burgin përjetshëm, duke qenë si thua pjesë e procesit si titullare e dikasterit të drejtësisë? A ndjen një formë përgjegjësie për emërimin e këtyre, zëra ministra? Situata e burgjeve nuk është se lindi sot me të njëjtën problematikë, është një problematik shumë e trashëguar dhe përsa i përket raporteve të sjelljes së dënuarve në institucione ato që janë me vite në përdosje, kur gjykata ka kërkuar për procese të ndryshme si ulje dënimi apo si procese të tilla për lirim me kusht, ato janë raporte që i dërgojnë gjykatës po janë përpiluara me vite dhe padyshim ka pasur cedim edhe në rastin e fundit të çështjes Dokle në hetimin administrativ që unë kreva
kishte një shkelje nga Drejtoria e Shërbimit të Provës Kruj dhe për këtë arsye Drejtori i Shërbimit Kruj u pezullua nga detyra dhe ndërkohë ndaj tij ka filluar procesi disiplinor dhe nga ana tjetër kam depozituar një kallëzim penal ndaj tij për sa i përket raportit që ka dorëzuar në seancën gjyqësore për këtë proces. Por në fundit tonë nuk janë, vërtet janë raporte që tregojnë se subjekti mundet të rehabilitohet duke marrë një dënim alternativ, por nuk janë vendimarrëse në vendimet e gjyqtarëve, sepse ka pasur dhe raste tjera ku gjyqtarët padyshim kanë vendosur mbi bazën e fakteve dhe mbi bazën atyre çfarë lejon Kodi Penal. Se sot nuk po flasim vetëm se ky raport ka ndikuar. Ne po themi që vendimarrja e gjyqtares apo e fenomeneve të tilla apo e gjyqtarëve të tjerë për lirimin me kusht kanë qenë në shkelje të ligjit. Kur Kodi Penal i ka strikt kriteret ligjore që një subjekt i cili është dënuar me burgim përjetshëm apo me një dënim më të lartë, duhet të ndjek pikërisht këto kriteret të cilat ka kodi. Dhe kodi sot thotë që asnjë subjekt nuk mund të lirohet nëse është me mbi 35 vjet burg, nëse nuk ka kryer 35 vjet burg. Duke qenë se jemi pikërisht te kodi, ndryshimet e fundit kur janë bërë? Në 2017-ën? Ndryshimet e fundit të kodit penal që kanë ndryshuar me 25 vjet dhe 35 vjet që të ketë vuajtur dënimin janë në 2017. Atëherë, a janë parashikuar ndryshime sepse për ta specifikuar, duke u dhënë mundësi kanë qenë ndryshimet e fundit, duke u dhënë mundësi dënuarve me burgim përjetshëm të kërkojnë një ulje dënimi mbasi kanë kryer 25 vite burgim, pra një lehtësim të burgimit. A ka ndonjë iniciativë në mënyrë që të ndryshohet edhe këto pjesa e gjyqtarëve KÇK, siç i quan kryeministri, për të parandaluar çdo lëvizje? Për mua Kodi Penal, vendimet unifikuese të gjykatës lartë janë të qarta. Pasi vetë Kodi Penal parashikon tashmë me ndryshimet 2017-ës që të ketë kryer 35 vjet dënim. Që do të thotë nuk është më zbatimi si në kohë dhe në hapësirë për të parashikuar dhe për të vendosur mbi bazën e kodit ose kodit të vjetër penal, pra ku ka kriter 25 vjet burg. Që do të thotë, prandaj i mshoj faktit që këto janë vendimarrje në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me kodin penal. Por për sa i përket masave të reja që duhen marrë për t'u dhënë disa mekanizma të qartë edhe institucioneve të drejtësisë, është pikërisht një paket me ndryshime ligjore që qeveria i ka përgatitur dhe i ka dorëzuar që në muajin dhjetor në parlament, me qëllim që të përfshihen disa mekanizma edhe për institucionin, për inspektorin e lartë të drejtësisë, por njëkohësisht në këtë periudhë tranzitore dhe për inspektoratet përpara se të ngrihej inspektori, me qëllim që për të gjithë ata gjyqtarë dhe prokuror, kur ka shkelje evidente, flagrante me ligjin, të mund të pezullohen për një afat shumë të shkurtër me propozim të inspektorit dhe me vendimarrje të këshillave, këshillit lartë gjyqësor dhe këshillit lartë prokurisë. Padyshim, ky ndryshim dhe këto masa që janë marrë, që janë pjesë e kësaj pakete, që besoj fort që do të miratohen shumë shpejt nga parlamenti, do të jenë ndihmë dhe instrumenta të rinj për gjithë institucionet e drejtësisë me qëllim që raste të tilla, fenomene të tilla të parandalohen. Kryeministri Rama ka paralajmëruar se projekt ligji anti-KÇK, që në fakt u shty për shkak të ngjarjeve të tërmetit pas 26 nëntorit, do të votohej në janar. Në çfarë faze jeni me këtë projekt ligji, zonja ministre? Në fakt kjo përfshin disa ndryshime ligjore, një pjesë e saj është pikërisht paketa që unë sapo përmenda me ndryshimet e ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke vendosur masat për gjyqtarët dhe prokurorët, dhe nga ana tjetër jemi në finalizimin e draftit për sa i përket ligjit posaçëm për masat parandaluese në luftën kundër krimit të organizuar. Dhe besoj shumë shpejt do të miratohet edhe në qeveri. Sepse po na ndjekin drejt për drejt një pyetje e drejtojnë nga qytetarët. Do doja ta pyesja zonjën ministre, në këtë amnisti, a përfitojnë personat që kanë 2 vjet me shërbim prove? Pra, në këtë amnisti përfitojnë të gjithë ata të cilët kanë një dënim më të ulët se sa 2 vjet nëse janë burra,
ose një dënim tjetër, gjob, dënim alternativ, por e rëndësishme është mos përfshihen në kriteret ndaluese që Amnistia ka vendosur. Për sa i përket duke u bazuar mbi veprat penale që kanë një rrezikshmëri ashtu siç thash, ose janë fenomen i përhapur të cilën futet në prioritetet e luftës kundër kriminalitetit. Qartë, faleminderit për përgjigjen, besoj edhe qytetarja mori. Përgjigjen i kthehemi paketës, ajo çka ishte paralajmëruar nga kryeministri se do të kaloj në janar. Zonja Gjonaj, a nuk është kjo një ndërhyrje e ekzekutivit në sistemin e drejtësisë i cili sapo reformohet? A mund të merret kështu? Jo, kjo është një paketë e cila padyshim ka i përgjigje disa nevojave imediate në luftën kundër krimit të organizuar. Nuk ka të bëj fare me mbivendosje apo ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Kjo ka të bëj pikërisht me disa masa dhe mekanizma ekstra që jepen policisë për të marrë disa masa parandaluese për struktura apo për grupet që janë të dyshuar apo dënuara për krimin organizuar. Nuk dublohet kështu reforma në drejtësi? Absolutisht, të gjitha institucionet, si institucionet e reja të drejtësisë, duke përfshirë edhe SPAK-un dhe BK-n, edhe policinë e shtetit, do të jenë në bashkëpunim për sa i përket zbatimit të këtyre masave të cilat do të jenë masa që do t'i shërbejnë luftës kundër krimit të organizuar. Zonja Gjonaj, pak ditë më parë bëri përshtypje në të gjithë kryeqytetin, në të gjithë Tiranën, nga masat shumë të shtuara të policisë, forcave të rendit, dhe diçka po ndodhte, deri më pas u zbardh lajmi, erdhi informacioni se Dritan Dajti kërkonte shërbim mjekësor. Fillimisht u fol për një vizitë tek stomatologu, më pas u bë qartësimi tek okulisti, apo jo. Pse ndodh kjo, zonja ministre? Një i dënuar me rrezikshmëri të lartë, i cili qarkullon në kryeqytet, sigurisht në masa të rrepta sigurie, po është normale? Nuk mundej që shërbimi mjekësor t'i shkohej në burg? Padyshim, shqetësimi juaj, shqetësimi i qytetarëve, reagimet që janë drejtuar, reagimet publike, janë të mirë kuptuara. Është një rast i cili në fakt është paktën për fat mirë i veçuar, është një rast i cili është jo vetëm si rast i veçuar dhe që nuk mund të përgjithsoj të gjithë mënyrën dhe veprimin e administratës së sistemit të burgjeve, por nga ana tjetër edhe duke e konsideruar si një absolutisht shkelje të ligjit, edhe nga ata të cilët kanë qenë të përfshirë në të gjithë zinxhirin e veprimeve, janë marrë masat konkrete. Dhe unë mendoj që padyshim as mua s'më vjen mirë që raste të tilla ndodhin, por besoj që të gjithë e kuptojnë që raste të tilla nuk mundet të parandalohen katërcipërisht, por rëndësishme është reagimi institucional dhe masat që merren me qëllim që raste të tilla të mos ndodhin përsëri. Dhe pikërisht në çështjen Dajti, ne kemi kryer një hetim me 2 grupe në fakt të pavarura me qëllim për të kuptuar ku ishin dhe ku shndronin shkeljet dhe përgjegjësitë e secilit punonjës, dhe aty janë marrë masat më drastike duke përfshirë edhe drejtues të nivelit të lartë, të cilët janë shkarkuar nga puna, dhe padyshim ka dhe një referim nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve në organin e prokurorisë, me qëllim që të zbardhet e gjithë ngjarja dhe nëse ka vepër penale apo konsumim të veprës penale, të merren masat edhe për sa i përket përgjegjësisë penale ndaj këtyre punojësve të cilët e kanë marrë tashmë masën administrative dhe masën disiplinore duke u shkarkuar nga detyra. Por nga ana tjetër, duhet kuptojmë, ajo çfarë po ndodh sot në sistemin e burgjeve nuk ka ndodhur më përpara. Janë rritur masat e sigurisë të cilat në fakt në të kaluarën kanë qenë absolutisht kanë qenë jashtë vëmendjes të drejtuesve apo titullarëve të institucioneve. Nga ana tjetër, kemi marrë një sër masash që kanë të bëjnë në pjesën reformës edhe legislative. Sot në parlament ndodhet paketa e reformës penitenciare, ku po diskutohet dhe është depozituar para disa muajsh nga qeveria e cila i ka miratuar të 4 projekt ligjet, ku një sër e problematikave që ne sot shikojmë në praktik, ku edhe më përpara janë lënë hapësira të ndryshme ligjore, do të mundet të normohen më mirë edhe në ligj, me qëllim që të mos jenë vetëm në bazë të urdhrave të Ministrit të Drejtësisë apo Drejtorit të Përgjithshëm të Burgjeve, por të jenë të normuara në ligj. Dhe në fakt paketa e re
e reformës në sistemin penitenciar sjell një sër ndryshimesh, jo vetëm për sa i përket të burimeve njerëzore, por njëkohësisht dhe për sa i përket rritjes së masave të sigurisë në institucionet penitenciare. Duke përfshirë këtu edhe ngritjen për herë të parë të një komisioni të vlerësimit të rrezikshmërisë të subjekteve që ndodhen në institucione, me qëllim që raste të tilla të jenë më të parandaluara dhe njëkohësisht të ketë një shtim të rritjes së masave të sigurisë në institucione. Dhe për më tepër, njësër masash të tjera janë marrë duke ngritur dhe një trup speciale për herë të parë e cila do të zbatoj regjimin e posaçëm 41 bis, por do të ketë edhe mundësinë të marrë në mbrojtje të gjitha ata drejtues apo punonjës të policisë së burgjeve të cilët shantazhohen apo kërcënohen nga subjektet kriminal që ndodhen brenda apo jashtë saj. Duke marrë një model dhe duke huazuar një model i cili është i ngjashëm me modelin italian dhe shumë i suksesshëm, me qëllim që dhe ne me forca tona të kemi mundësinë që të parandalojmë dhe vetë punonjësit të jenë më të qetë në kryen e detyrave të tyre. Pyetja ime radhës ishte pikërisht për 41 bis, për regjimin 41 bis. Pse nuk ka ende një vendim për të dhe cilët janë eksponentët që do të izolohen, do të përfshihen? Ndryshimet ligjore të 2019 që kanë hyrë në fuqi e parashikojnë qartë kush janë subjektet të cilat do të hyjnë në regjimin 41 bis. Padyshim aty nuk është vetëm Ministri i Drejtësisë, janë një sër aktorë të cilët janë të përfshirë, një sër institucionesh ligjzbatuese, duke përfshirë prokurorinë e posaçme. Në fakt ka qenë prokuroria e krimeve të rënda, po tashmë me ngritjen e prokurorisë posaçme ne kemi një element të ri dhe kjo është arsyeja pse është shtyrë në kohë. Unë këto ditë padyshim kam lënë për të takuar me drejtuesit e prokurorisë posaçme me qëllim që të kemi vendimarrje sa më të shpejtë ndaj këtyre subjekteve, por ashtu siç thash janë dhe një sër institucionesh të tjera të përfshira dhe në fillim të shkurtit priten të dalin vendimet e para për të gjitha propozimet që ka bërë prokuroria e krimeve të rënda, duke plotësuar padyshim me informacion edhe në ato dosje të cilat ende janë të pa mbështetura tërësisht në informacione. Dhe mua më vjen mjaft mirë që zbatimi i regjimit 41 bis ka ngjallur edhe interes, por njëkohësisht mbështetje dhe nga Ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës, nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri, por dhe njëkohësisht edhe një mbështetje të jashtëzakonshme që ka dhënë Ambasada Britanike, me qëllim jo vetëm për të dhënë ekspertizën e nevojshme për sa i përket zbatimit të 41 bisit, ku do të izolohen subjektet kriminal me rrezikshmëri të lartë, por njëkohësisht edhe për sa i përket formimit të trupave speciale të cilat do të merren me zbatimin e 41 bisit. Por shumë shpejt do të jenë vendimet e para, të cilat padyshim do të japin edhe përgjigjen e këtyre masave ekstreme që janë marrë për sa i përket sigurisë në institucionet penitenciare. Jemi drejt fundit të intervistës, zotëre ministre, por unë dua t'ju pyes për dy akuza që vinë nga opozita në dy çështje. Fillimisht flasim, a keni një përgjigje ju për opozitën lidhur me akuzat për caktimin e Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, e quan të paligjshëm emërimin dhe kapje të drejtësisë nga majoranca, duke qenë se bëhet fjalë për vllajën e zonjës Gjermeni, deputetes Partisë Socialiste? Unë nuk i kuptoj akuzat e PD-s që shpesh herë janë absolutisht të pabazuara dhe nuk bëhet fjalë për pjesën e fakteve. Zoti Artur Metani i zgjedhur nga kuvendi ka qenë një ndër kandidatët më të mirë profesionalisht, me një CV shumë të pasur nga të gjithë kandidatët e tjerë që kanë ardhur në listën e paraqitur nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Dhe aq më tepër kuvendi ka respektuar vendimarrjen e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi duke emëruar të parin i cili ka qenë i listuar. Megjithatë, duke parë CV-n dhe eksperiencën e zotit Metani, të cilin kam patur mundësinë edhe të punoj për disa vite bashkë me të, absolutisht kam respektin maksimal për sa i përket aspektit të tij profesional dhe eksperiencës së tij edhe nivele drejtuese, dhe besoj që është një ndër emrat dhe do të jetë pikërisht ai i cili do t'japi një vlerë të shtuar edhe inspektorit të lartë drejtësisë si një institucion e ri. Padyshim,
nuk mundet të pengojmë dhe të ndalojmë vëllezërit dhe motrat e çdo deputeti që të kandidojnë, kandidimi është i lirë. Dhe në fund të fundit nuk është kuvendi ai i cili zgjedh dhe zgjodhi të pestin i cili ishte Artur Metani. Artur Metani ishte i renditur nga Këshilli i Mbretërave Drejtësi i pari. Dhe kuvendi respektoi vullnetin e Këshillit të Mbretërave Drejtësi, një komision një këshill i cili përbëhet nga gjyqtarë dhe prokurorë të gjitha niveleve. Për sa kohë gjyqtarët dhe prokurorët vlerësojnë dhe duan këtë kandidat, atëherë padyshim kuvendi duhet të respektojë vullnetin e Këshillit të Mbretërave Drejtësi. Dhe unë besoj që edhe PD-ja ka ndërta persona, deputet, ish deputet, të cilët kanë vëllezër, motra, gjyqtarë dhe prokurorë. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet të ndikohemi nga fakti i lidhjeve të ngushta familjare për të thënë që nëse janë të pavarur apo janë të varur në dhënien e drejtësisë. E kuptoj. Edhe diçka tjetër lidhur me akuzat e Partisë Demokratike, si do t'i përgjigjeshit se ka një vonesë lidhur me letërporositë e dekriminalizimit të bashkiakëve të denoncuar prej tyre. Kjo është absolutisht e pavërtet. Unë i kam dëgjuar deklaratat e PD-s për këtë aspekt, por është absolutisht e pavërtet. Ministria e Drejtësisë ka vepruar në mënyrë të shpejtë, urgjente dhe me prioritet, duke dhënë prioritet subjekteve të cilët janë kërkuar nga Prokuroria e Përgjithshme me letërporosi informacion nga autoritetet e huaja të vendeve të ndryshme. Dhe për të gjithë subjektet të cilët janë kërkuar nga prokuroria, sidomos dhe për rastet e fundit të kryetarëve të disa bashkive, Ministria e Drejtësisë ka vepruar në një kohë rekord, padyshim duke mbajtur parasysh kohën e përkthimit dhe përgatitjes materialeve, por nuk ka zgjatur asnjëherë më shumë se sa 3 ditë. Prandaj këto janë absolutisht akuza të pavërteta dhe të pabazuara dhe vjen keq që në çdo rast që jepet mundësia mundet të hedhim balt kaq lehtë mbi punën e ministrisë apo të ministrit. Paketa antishpifje është kritikuar, zonja ministre, edhe nga ndërkombëtarët. Kë e dërgoi në Venecia, ndërkohë që ju dukeni të vendosur për ta rrëzuar dekretin e presidentit. Pse ky nxitim, pse ky ngut? Nuk është se ka nxitim, kjo paket ka më shumë se sa një vit që po përgatitet. Ne e dim mjaft mirë se padyshim ka nevojë për një rregullim edhe të funksionimit të portaleve apo të njësër mediave dhe në fundit ky ligj, kjo paket antishpifje nuk bën gjë tjetër vetë se ka si synim të respektojë pikërisht dinjitetin e personit dhe drejtat e njerëzit. Pavarësisht kësaj, ne do ta miratojmë dhe do presim më pas mendimin e Komisionit Venecias, opinionin e Komisionit Venecias, dhe nëse ka diçka për të rregulluar, padyshim kjo është një praktikë që Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës e ka ndjekur në mënyrë të vazhdueshme, duke kërkuar opinione dhe pasi ligjet janë miratuar. Dhe nuk shikoj absolutisht asnjë lloj gjë të keqe, përkundrazi do të jetë një vlerë e shtuar e cila do të ndihmojë paketën antishpifja. Dhe për më tepër që është një paket të cilën ne kemi kryer në konsultim me OSBE-n, duke parë nen për sa i përket asaj çfarë është parashikuar në këtë paket. Zonja Gjonaj, ne mbritëm në fund të intervistës, por më besoni janë të shumt ata që shkruajnë për amnistinë sepse është çështje shumë sensitive për shtresat që i prek. Kam përzgjedhur vetëm një prej këtyre për t'ia u drejtuar si pyetje, ndoshta ju edhe mund të mos përgjigjeni sepse është drejt për drejt. Mirëmbrëma, po shikoj emisionin live dhe doja ju lutem një përgjigje nga zonja ministre për amnistin. A përfshihen ato që kanë dënim, një grua është dënuar për vrasje me dashje, e mbetur në tentativë, viktima është gjallë, thot pra personi që është qelluar, dhe a përfiton amnisti, kanë mbetur 2 vjet e 2 muaj? Ky është grupi të cilin ka kritere ndaluese sepse janë veprat kundër jetës. Dhe duke patur rrezikshmërinë dhe sensitetin që kanë këto vepra edhe në shoqëri, kjo grua do të mund të përfitojë nga ulja me 1/3 e dënimit të mbetur. Dhe besoj më pas mbetet shumë pak. 2 vite e 2 muaj, shumë shpejt fiton lirinë. Zonja ministre, shumë faleminderit që ishit në emisionin Kjo Javë dhe realizuan bashkë intervistë. Faleminderit juve. Përfundon pjesa e parë e emisionit me Ministrën e Drejtësisë zonjën Etilda Gjonaj. Do të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak 100 vjet parlament.